Bajene. Ok, të dëgjoj çfarë ndodhi sot protestën e opozitës, duke filluar nga 17:30 kur ishte ora edhe që u lajmërua protesta që do të fillonte. Në fakt, në orën 17:30 ishte lajmëruar nisja e protestës ku deputetët, grupi parlamentar i Partisë Demokratike ishte vendosur në selinë e ri themelimit dhe dolën, por ndryshe nga herët e tjera në një protest kombëtare tek sa i printe protestuesit dhe deputetët Sali Berisha, këtë herë ishte gazment bardhi dhe flamur noka, të cilët prin protestuesit dhe deputetët e tjerë drejt kryeministrisë, teksa këtu i prisnin protestues të ardhur nga e gjithë Shqipëria. Më pas nisën fjalimet, teksa fillimisht ishte ish deputeti dhe njëkohësisht nën kryetari i Partisë Demokratike të rithemelimit Luciano Boçi, i cili kishte fjalën, më pas ishte me Dimalka, Flamur Noka, Gazmend Bardhi, Albana Vokshi, më pas ish kryeministri Sali Berisha, më pas Ervin Saliani, Erisa Xhixho, gjithashtu ishte një nga folset më pas për të vazhduar deri në momentin e përplasjes së protestuesve me policinë dhe më pas shpërndarja në mënyrë kronologjike. Si ishte pjesëmarrja sot në këtë protest? Në fakt, duke vlerësuar dhe duke parë protestën e zhvilluar ditën e sotme, vet organizatorët deklaruan se ka qenë një protest mjaft e madhe, masive dhe më e madhe se protesta e 7 korrikut, nëse kujtojmë protestën e 7 korrikut të organizuar në temperatura të larta dhe që pati një masivitet edhe ajo protest, por organizatorët ditën e sotme deklarojnë se kjo ishte një protest e organizuar dhe që përgjigja ishte mjaft pozitive dhe ishte më e madhe organizuar që për momentet përçarjes Partisë Demokratike. Shikoj disa persona prapa krave të tu, dhe të dia çfarë ishin, janë me uniforma të bardha, mund të kthesh ta shikosh, edhe kamera mund të na ndihmojë më tepër për të kuptuar. Atyre si pasojë përplasjes së protestuesve me punonjësit e policisë, më pas erdhën vet ekspertët, të cilët janë duke këshyru në gjarje, duke qënë se pjesa për para kryeministrisë aktualisht është këthyre në një vend gjarje dhe po mbledhin provat materiale pa çka se pritet që persona të ndalohen, por si pas zburimeve të mija, vetëm për para 5 minuta shumë kanë komunikuar se janë shëshëruar personat e parë protestues nga policia e rendit si pasoj e protestës dhe mjeteve pirotehnike që kanë hedhur, duke qënë se ndaj kryeministrisë janë hedhur molotov, janë hedhur gur, si që mund të shikoni dhe pjesa për para kryeministrisë është pra zbukurimet e vendosura, këtu janë përdorur nga protestuesit për të sulmuar policinë, punojësit e policisë, por edhe duke goditur godinën e kryeministrisë. Në fakt, më raportojnë se nuk ka asnjë policë punonjës të policisë shtetit të dëmtuar apo të plagosur, por nga ana tjetër priten arrestimet. Paktën këto janë deklarimet e para që ka marrë nga burimet e mija pran policisë të shtetit. Aktualisht, punojësit ekspertët janë duke mbledhur provat me të cilat dhe më pas doja referojnë prokurorisë për hetimet të mëtejshme. Pra janë persona, janë ekspert të kriminalistikës. Okej, vazhdojmë protestën. A ishin të gjithë deputetët e grupit parlamentar Partisë Demokratike pranishëm? Në fakt që pas momentit të bashkimit të Partisë Demokratike të rithemelimit, deputetët kanë qenë të gjithë nëpër zonat e tyre elektorale ku kanë bërë thirrje qytetarëve të jenë pjesëmarrës në këtë protestë dhe mund të themi se shumica, të paktën pam një numër shumë të lartë të vetë deputetëve të grupit parlamentar Partisë Demokratike, të cilët ishin pjesëmarrës dhe shumica e tyre qëndrojnë në ballë të foltores nga ku personat e caktuar jepnin mesazhet e tyre përpara protestuesve. Kamerat fiksuan deputetën Tabaku dhe Alfred Rushajn në Mosgaboj dhe ata kanë qenë pranishëm? Në fakt shumë e vërtet, përveç dy fëmijëve të zotit Berisha, Argita Maltezi dhe Shkëlzen Berisha, ishte e pranishme dhe Jorida Tabaku, është në fakt e vetmja deputete e cila nuk është bashkuar në mbledhje që ka zhvilluar Partia Demokratike e Rithemelimit në selinë e saj. Kujtojmë se zonja Tabaku në momentin e bashkimit nuk u paraqit në atë mbledhje, por që nuk ka deklaruar, të paktën deri tani nuk kemi marrë një deklarim, por që ditën e sotme ajo u pa me ish nën kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Alfred Rushaj, shoqëruar dhe me disa protestues të tjerë, pjesëmarrës në protest. Ndërkohë që ra në sy mungesa e Kryemamit dhe Ilir Metës.
përfaqësuesit e LSI-s. Në fakt, shumë vërtet. Bash Petrit Vasilin, Erisa Gjizhon mori fjalën, Teddy Blushi ishte aty, pra disa përfaqësues, Blushin e kemi edhe këtu, do ta prezantojmë pas pak. Përfaqësuesit e LSI-s ishin aty, por sigurisht ka rënë në sy e Partisë Lirisë. Sakt. Pra sy mungesa si thashë metës së kryemadhit. Po, në fakt, shumë e vërtet, duke qenë se ishte një protest e një masiviteti të tillë, të paktën siç e deklarojnë vetë opozitarët, mund të themi se kjo ishte protesta e parë pas zotin Berisha dhe pas zotin Meta në teren, pra në shesh tek protestuesit. Zoti Berisha tashmë e dim është në arrest shtëpie, ndërkohë zoti Meta sipas të dhënave që kemi është në Egjipt bashkë me zonjën Kryemadhi, teksa është atje pjesëmarrës në një konferencë që me sa duket ka qenë e para përgatitur ose e para e përsaktuar. E kuptoj. Fjala e Berishës ishte live nga shtëpia, ishte e regjistruar, dini diçka më shumë? Ishte me podium, ishte e drejtë për drejtë, pra ishte live. Po, ishte e drejtë për drejtë, zoti Berisha, si pas dhënave që ne kemi, ka qenë e drejtë për drejtë me protestuesit, direkt nga shtëpia e tij, ku zoti Berisha ishte kujdesur që të vendoste edhe një podium. Teksa mbajti fjalën e tij, ku mesazhet e tij kryesore, ose më saktë ndryshe nga ajo se çfarë të paktën kemi dëgjuar deri tani nga zoti Berisha, ishin premtimet e tij elektorale. Pra duket se zoti Berisha e përdori këtë protestë për të nisur edhe fushatën elektorale të opozitës, duke qenë se zgjedhjet tashmë në ndaj një vit nga zgjedhjet e vitit 2025, ku do jenë, duket se do jetë një gare fort paktën opozita këtë pretendon, ku zoti Berisha premtoi rritje dyfishim të rrogave, dyfishim të pensioneve, taksën e shesht 10% e po ashtu luftë krimit të organizuar, teksa nuk munguan dhe akuzat ndaj kryeministrit Rama, duke e cilësuar atë si një nga personat duke e njësuar edhe me diktatorin Enver Hoxha, ku edhe dita e vendosur ditën e sot me 20 shkurti ishte simbolike për të kujtuar një diktator tjetër si pas zotit Berisha të rëzuar, teksa u rëzua shtatorja e tij vite më parë në 20 shkurt 1991, dhe nga zoti Berisha ditën e sot e paralajmëroi dhe deklaroi se do të jetë nisja e rënjes së kryeministrit Edi Rama, duke e cilësuar edhe atë një diktator. Mesazhet e tjera të zotit Berisha lidheshin me nongratën e tij, duke e cilësuar se nongrata e lobuar nga Meg Gonigal, për cilin zoti Berisha tha se është i dënuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por kjo nongrat e tij ishte një thik për opozitën dhe që kostot dhe pasojat është duke i paguar opozita edhe në kohët që po flasin në ditët e sotme, por që zoti Berisha deklaroi se edhe pse pa vul, pa logo, pa financa, ata kanë mundur që të mbijetojnë dhe sot janë më të fortë se kur. E kuptoj. Okej, okay, pra sa po thatë që Berisha një farë mënyre foli si kandidat për kryeminister, duke shpalosur disa nga synimet e tij elektorale. Do ta diskutojmë këtë gjë në studio. Në fund dua të pyes për momentet e përplasjes. Osmani, i ke ndjekur nga afër këtë